ka pas mendjen mu largu krejt prej futbollit. Mirë, por në momentin e fundit, kjo ka ndodhur kur ka qenë te junior te Gjilanit të Dritës. Kur ka mendu largimin prej futbollit, mendoj që më morën e kam edhe një djalë tjetër, ai punon kuzhina. Pak ditë më parë, Mirlin Daku me golin e shënuar për Shqipërinë kundër Polonisë fitoi zemrat e gjithë shqiptarëve. Ne sot kemi ardhur në Gjilan, saktësisht në fshatin nga ku ai dhe familja e tij kanë prejardhën. Pas pak do ndesh një intervistë me babain e Mirlindit, fëmijën i cili do të rrëfen për emocionet që ai pati për golin e Mirlindit, si dhe shumë çka tjetër. Që shë përjetu me golin e Mirlindit, të e di që miliona shqiptarë shpërthin në fesë në atë moment. Po, e këm... Unë a e mikon me familje aty në stadion, me kina përjetu me emocione, kina përjetu, po gjithmonë mi koni bindur edhe vetëm lind ju koni bindur që ku mi dhon gol Polonis. Emocionohet edhe hjek fanellën. Bash pikrisht për fanellën, ku më thon nëse jep gol fanellën, mos e hek se e merr karton. Lindi shpërthej unë lëtë edhe në konferenës për media ndeshin e parë. Po. Edhe po më që emocionu shumë atë e gulli në fejtën gjatë gulli. Po. Ka pos emocionën e Milindi dhe ma përpara para se më parashit me këmëtorën që që keni përjetu ju këto emocionët e ti, si prend? Jo, emocionës para ndeshës nuk ka pos. Vesh e ka mirë pritë shumë ftesën. Sidomos kur i ka bo ftesa, zyrtare është gëzu shumë. Edhe kena besu që do t'i jipët rasti. Ashtu, po unë e kemë koni bindu që i rasti një japin. Tu e njoftë edhe trenerin e kombëtarës shqiptare. Tu e njoftë se gjithë ofrimet që i ka bo treneri kombëtarës shqiptare, gjithë dhe i ka unë mundësi. Tatuazhi që përmendë dhe marë, tatuazhi i Mirlin Dakut shkaktoi një bujt madhe në lejtat serbe. Po. Heroin Agim Ramadanit, që komenton të këtë pjesë? Po, mirë. Mirëm ka ardhë, kjo për eroj që e ka bo edhe pikrisht, kjo është publiku në lojen me kombëtarën e Shqipënisë. Për shkak kushteve ekonomike s'ka pas, mu lagu, vetëm për shkak të qëtyre padrejtësive që ju kanë bërë në fillim të karierës, ka pas mendjen mu largu krejt prej futbollit. Mirë, por në momentin e fundit ka shpëtu pa u largu. Kur ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur kur ka qenë te junior te Gjilanit të Dritës. Aty nuk e nalën kur e boni moshën për me pas drejt me lujt me senior. Për pak se kalon këtë, shkoj në Hajvali aty, shoku i tij na dison këçiku. Ka shku për para, e ka thirrë që ka nevojë aty edhe Në Hajvali shpërtheu aty me trenerin Agim Maliqi. Hajvalia ra prej ligës edhe aty e kanë përqjell këta udhëheqës të Llapit, Tahir Batatina. Kur e ka mendu largimin prej futbollit, mendoj që më morën e kam edhe një djalë tjetër, ai punon kuzhina. Me kuzhina edhe unë e kam pas mendu mi bashkangjit Atina edhe me punu bashk. Që kjo ka qenë ideja.